Juftojmë të ndisht një programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Ky program shpalë fjallën e pandryshushmet përëndis dhe ki individet dhe familjet që jetojnë në një bot që ndryshon gjdo dit. Doktor David Gjeremaja është themeluës i shërbesës në ndërkomtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në katër dekada të mësimit të fjallës përëndis, doktor Gjeremaja ka shkruar shumë libra dhe më të njohurit janë qëfar pëndodhë në botë, armagedoni ekonomik që po vjen. Përëndia nuk të ka haruar. Të kuptojnë 66 libra të Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës të doktor David Gjeremaja dhe i mosë mbisni as nga programet e ti. Disa thonë se pyetja më e rëndësishme në jetë është a ekziston Zoti? Unë them se pyetja më e rëndësishme është, a e njohun Zotin që ekziston? A i di gjërat për të? A e njeh atë personalisht? Studimi për Perëndin, siç ai e ka shpalosur vetën në shkrimë, është studimi suprem i të gjithë jetës. Ai ndriçon mendjet tona, qetëson nervat tona, pastron motivet tona, shton sigurinë dhe forcon ndikimin tonë, Është tema më e rëndësishme që mund të studiojmë ndonjëherë sepse Zoti është kulmi i të gjithë realitetit. Mësoni rreth Zotit më shumë nga sa dini dhe afrojuni ati më pranë nga sa jeni. Zoti e krijoi universin, botën dhe secilin nga ne me qëllime të caktuara në mendje. Planet e ti ishin bërë që përpara para themelimi të botës. Synimet e ti dhe dekretet e ti nuk evoluojnë me më shumë njohuri, sepse a i është i gjithë a i nuk pëndohet për atë që bën ashtu si ne. Fakti që Zoti është i pandryshueshëm, është një burim i sigurisë së thellë për mua dhe ju, sepse është e kundërt e asaj se si ne jetojmë. Ne mund të kemi shpresë duke e ditur se kur të jemi të mundur, të raskapitur dhe të rrethuar nga armiqtan, mund t'i kthejmë syt nga ai, që është gjithnjë i njëjtë. Në mesajin e sotëm me titull njohje e një zotit të pandryshueshëm, unë do të ndaj me ju se si premtimet, qëllimet dhe rezervat e përëndis, nuk mund edhe nuk do të ndryshojnë kur. Ndaj në ndishtni në programin e sotëm në moment vendimtar. Planet ju në po përbalet me një furi kërcenimesh globale. Por ka një kërcenim me të cilin unë dhe ju përbalemi gjdo ditë edhe asë nuk e dim këtë gjë. Ne e ndjejmë, por është e vështirë të rokësh të gjithë ndërlikimet e ti. Ekspertët e quajtën SHN, Shkalla e Ndryshimit. Kto janë akronime të sakta sepse nuk është thjesht ndryshimi, por është shkalla e ndryshimit që po e shkund botën tonë. Ne jemi në një botë që ndryshon në çdo çast dhe ne nuk duhet të përshtatemi. Pra pasojat e mos përshtatjes janë shumë friksuese. Mos më keq kuptoni. Un jam dakord me ndryshimet e duhura në kohën e duhur. Në fakt, ndryshimi më i madh që do të përjetoni ndonjëherë në këtë botë, në të cilën jetojmë, është ndryshimi që përjetojmë kur e vendosim besimin tonë te Jezu Krishti. Ai na fal, ai na shfaqson, ai na jep jetë të përjetshme dhe Bibla thot se kur e vendosim besimin te Jezu Krishti, ai vjen në jetën tonë dhe bëhemi njerëz të ndryshëm. Të vjetrat shkuan, ja të gjitha u bën të reja po flasim për ndryshimin. Kur vim të kërishti, në shpengohemi nga brenda jasht, në bëhemi të rinjë në dritën e fjallës e Zotit, ne kalojmë me të vërtet nga vdekja në jetë. Kur lindim për sëri. Biblia thotë se kur Jezusit visërish, ne do të shndrohemi në një qast të vdekshëm dhe më pas përjetësisht të pavdekshëm. E para Korintasve 15 thotë në një qast, sa hape mbyllësyt, në tingullin e borisë së fundit, ne do të shtëndrohemi. Dhe ne do të ndryshojmë për të bërë si Krishti. Ne do të marrim një trup si trupi i tij i ngjalljes. Ndryshimi është vetë thelbi i shpengimit. Dhe kjo është shumë inkurajuese sepse nëse ju jeni si unë, e keni vënë re se duhet bëni ndonjë ndryshim tek tuk. Amen. Amen. Edhe në qytetërimin njerëzor, shumë nga ndryshimet tona janë të mira. Askush nuk dëshiron të kthehet në kohën kur nuk kishte ujë në shtëpi. A nuk jemi dakord me këtë? Të gjithë ne i duam përfitimet e elektricitetit, të përparimeve mjekësore dhe të komunikimit me njëherëshëm me njerëzit që duam. Por disa ndryshime nuk janë të mira. Disa ndryshime janë për keq. Në mes të gjithë këtij ndryshimi vjen Zoti që nuk ndryshon, i pandryshueshëm, i palëkundur, i qëndrueshëm përgjithmonë dhe pa dyshim, i patundur. Zoti ynë nuk ndryshon asë njëherë. Në moshën 20 vjeqare, predikuesi i famshëm nga Londra, Charles Hayden Spurgeon, dha mesajën e ti të parë në kishën e New Park Streetit. Dhe i predikoi mbi temën që unë po predikoj sot, natyra e pandryshueshme e Zotit. Ishte një nga temët e ti të preferuar dhe ju rikthyje shpesh gjatë 56 viteve që ishte në këtë tokë. Ajo që a i tha ishte e thellë dhe i bën një të vërtetës së fjalës së Zotit. Ktu kemi disa gjëra që ai i tha në këtë predikim, ai tha ajo që Zoti është sot, ka qenë gjithmonë. Ai kurr nuk filloi të ishte. Kur nuk ka pasur një kohë kur ai nuk ka qenë dhe kur nuk do të ketë një kohë kur nuk do të jetë. Gjithçka që Zoti është pikërisht në këtë çast ka qenë më përpara dhe do të jetë gjithnjë. Ai nuk do të ndryshojë për mirë, sepse ai tashmë është i përsosur dhe duke qenë i tillë, ai nuk mund të ndryshojë për keq. Zoti nuk është as i ri dhe as i vjetër, ai thjesht është. Nuk ka ndryshime të përkohshme te Zoti, ai nuk ka pse të përshtatet kohës. Ai nuk ka pse të kthehet pas te ai që ka qenë. Përmirësimet dhe prishja janë të pamundura për Zotin. Ai është për herë njëjt. i njëjtë. Ai nuk ndikohet as pak nga ajo që ndodh në qiell, apo i jashtë hapësirës, apo në ferr, apo diku tjetër. Dhe kalimi i kohës nuk dikon tek ai. Zoti, ju nuk ka rrudha në ballin e ti. Fuqia e ti nuk shteron kur, lavdia e ti nuk zbet kur. Zoti që ne adhurojmë sot është i njëti zot që kërjoj gjithë shka që egziston. A i është zoti i pandryshueshëm. Dhe unë duhet ju them bura dhe gras, se nga të gjitha gjëra që po flasim në lidhje me përëndin, kjo mund të jetë ajo gjë që ne kemi më shumë nevoj. Ne duhet ta dimë se në jetën tonë kemi i qëndru e shmëri, dhe zoti është si një malë graniti në një shkretëti rëre. Të gjithë ne këtu jemi vetëm për pak kohë. Ne qeshim, qajmë, punojmë, luajmë, më pas plakemi, vdesim, kalojmë në një cikël të pafundëm jetë. Por Zoti nuk i nënshtrohet këtij cikli sepse Zoti nuk është i krijuar. Ai është krijuesi. Dhe psalmisti shprehet kështu: O Zot, ti ke qenë për ne një stre brez pas brezi. Para se të kishin lindur malet dhe para se ti të kishe formuar tokën dhe botën, madje nga motë dhe për jetë, ti je përëndia. Dhe Jakobi tha që gjdo dhurti e mirë dhe gjdo dhurat e përsosur është nga lartë dhe zbret nga ati i dritave, ta një dëgjoni, pra të cilit nuk ka ndërim dhe as hije ndryshimi, zoti nuk ndryshon. Dhe nuk ka pasur kur një kokur, kjo e vërtet ka qenë me nevojshme, se sa në këtë kohë të lëkundur. Në një kohë kur njerëzit janë duke mbërthyer çdo gjë që qëndron, është e mrekullueshme të kesh një Zot të qëndrueshëm, që është i fortë, i patundur dhe besnik. Pra në dritën e kësaj, që ne kemi këtë Zot do të pandryshueshëm, do doja t'ju japja pesë gjëra se çfarë kjo tregon për ne dhe se si kjo ndikon në jetën tonë sot. Po Zoti është i pandryshueshëm. Çfarë do të thotë kjo? Më së pari, do të thotë se premtimet e tij janë të pandryshueshme. Termat i pandryshueshëm dhe pandryshueshmëri janë të vështira për të rrokur. Mbas e keni dëgjuar fjalën pa ndryshuar shmëri. Mbas e, e pyesni veten se çfarë do thotë, po unë do t'ju ndihmoj të kuptoni atë fjalë dhe nëse e keni studiuar sadopak shkencën, ju keni dëgjuar për mutacionet. Mutacionet janë ndryshime. Pa ndryshuar shmëri do thotë s'ka ndryshim. Është ndryshim me parashtesën e pa, pra nuk ka ndryshim. Fjala pa ndryshuar shmëri ka të bëjë me ndryshimin dhe Bibla thotë që Zoti nuk e bën këtë. Ai nuk ndryshon. Premtimet e Biblës janë thjesht po aq të sigurta sa karakteri përendis, qënë i Perëndisë, duke qenë se Zoti nuk ndryshon, as premtimet e Tij nuk ndryshojnë. Dhe Shumica Jon e dinë se ka premtime në Bibël. Është e vështirë ti numërosh ato, por dikush që unë njeh e ka bër. Ai ishte një mësues në Kitchener-Ontario. të Ontario's, Edhe vendosi që të numëronte premtimet në Bibël. Për të përgatitur për këtë, ai e lexoi Biblën 26 herë. Herën e 27 leximit, ai vendosi të merrte një vit të gjysmë pushim dhe të numëronte të, të gjitha bekimet që kishte nënvizuar Dhe nxori 7000 premtime, në fakt 7487 për të qenë i sakt. I thon rreth 20 premtime në ditë për gjatë gjithë vitit. Ky është libri i premtimeve të Zotit. Unë bajmen që kur porritesha, ne kishim një tradit të thjesht në shtëpi, Nuk e di nëse ishte dora e nënës apo e babait, por kam përshtypjen se ishte nëna. Një ditë, ajo solli në shtëpi atë që e quajti kuti e premtimit. Grumulluara në kuti ishin premtime. Dhe ajo e vendoshi atë mbi tryezën e ngrënjes. Dhe sa herë që ne fëmijët bëheshim gati për të ngërën dark, uleshim për të lutur. Para se të luteshim, ajo e merrte kutinë dhe na shpërndante një nga ato premtime secilit për e të thryezës. Ne lexonim një nga premtimet nga Zoti, përpara se të luteshim, dhe më pas i mblidhnim dhe i fusnim sërish në kuti, që ato të mos qarkullonin shumë shpejt dhe ne e kalonim kutin vazhdimisht. Dhe për gjatë viteve ndërsa rritesha, një nga kujtimet e mia ishte që vazhdimisht ekspozohesha me premtimet e Zotit. Tani ne nuk kishim 7000, nuk kishim kuti aq të madhe, por me autoritetin e natyrës së pandryshueshme të Zotit, mund ju them se asnjë nga këto premtime nuk është thyer ndonjëherë dhe nuk do të thyhet kurrë. Perëndia do të mbaj secilin prej tyre. Dhe këto janë disa nga letrat nga tryeza jo në ngrënjes. Do doja të më një që ti kujtoja ato. Mbase disa prej tyre janë ajo që ju keni nevojë sot. Ndërsa i nëzjera ton e kran, leti letzojmë ato së bashku. A mund të bëjmë këtë? Filojmë pra. A nuk të urdhërova unë, ji i fort dhe trim, mos ki frik dhe mos u thyej, sepse Zoti, Perëndia yt, është me ty kudo që të shkosh. Kërkom ditën e fatkeqësisë, un do të të çliroj. Mos ki frik sepse un jam me ty, mos e se humb sepse un jam Perëndia yt. Unë të forcoj dhe një kohësisht të njimoj dhe të mbaj me dorën e djath të drejtësisë sime. Por në qoftë se ndonjërit nga ju i mungon në le të kërkoj nga përëndia që u jep të gjithve, pa kursime, pa qortuar, dhe ati do t'i jepet. Po t'i rëfej më kate tona, a i është besnik dhe i drejt që të na falë më katet dhe të na pastroj nga gjdo pa u dhe 7.000 dhe 7.000 e 480 të tjera. Këto premtime nuk ndryshojnë kur, sepse janë premtimet e një zotit të pandryshueshëm. Nëse një nga këto premtime thyhet, zotit është i thyër, sepse këto premtime janë pies e natyrës të ti. Pra dëgjoni, Sa herë që jeni në telashe, të dëshpëruar, në në presion, apo jeni në angth, të zemruar apo në nevoj për drejtim, strategjie e duhur e dhën nga Zoti është që t'i shuani të gjitha zërat, të hapni Biblat, të ledzoni duke u lutur, të studioni, dhe t'i kërkoni Zoti ju jap një premtim mbi të cilin të mund të qëndroni, ju thoni posikur të mos gjegje, ka 7.000 për e tyre, një do t'a gjeni pa tjetër. Nëse vazhdoni të ledzoni dhe studioni Biblian, ju do të gjeni premtimin që ju duhet. Interpretojni me urtësi, bëni atë që thotë në termat e kushtëve të ti, fokusojni në mendjen të uaj, shiheni problemin të uaj në dritën e ati premtimi. Për të rritur fort në besimin ton, ne duhet fokusojmë energjin ton mendore, të premtimet e pandryshueshme të përëndis, të zoti i pandryshueshme që është pas këtyre premtimeve. Ishte njëherë një, një burë që kishte një kompani, A i shte i kryshter, dhe kishte një punon një stëri që punon të për të dhe a i shte gjithashtu i kryshter. Dhe ky pronar filloj të vindë re se si ky djaliri i kryshter, po e përbalon të jetën shumë më mirë se sa i. A ta kaluan disa të lasha dhe disa vështirësi dhe kjo po e shkatron të pronarin. Por i riu që vinte në punë, vinte të gjdo diti buzqeshur dhe kur nuk duke i se po lëkunde nga ato që pëndopnin. Po Dhe një ditë, pronari nuk duroj do të më shumë, shkoj të punojnë si ri dhe i tha, si e keni halin, zëtri? A i tha, nuk duke shfare se shqetso për në një gjë, a i tha, e po sekret janë premtimet e zotit. A i tha, mirë, dhe unë i kam ato, unë qëndroj të premtimet e zotit. A i tha, ky është problemi. A i tha, nuk mund qëndroni mbi to, duhet të ulen mbi to dhe të i me të dyja a duar, dhe të mos i lëshoni. Nëse që ndronë një era më t'ju largoj për tyre, por nëse i shtërngoni me të dy a dhe nuk i lishoni, nuk duhet i lishoni premtime t'uaja. Dhe kjo nuk është një vërtet e keqe. Nuk do të thotë i lexoni një herë dhe thoni apo ja ku janë. Ruajeni në zemër ato. Mbështillini me krah, ruajeni në shpirt dhe Zoti do t'ua plotësoj nevojat. Premtimet e ti janë të pandryshueshme, qëllimet e ti janë të pandryshueshme. Kjo është gjëja e dytë. Nuk janë vetëm premtimet e Zotit të pandryshueshme, por edhe qëllimet e ti. A e dini që kur Zoti ju krijoi, ai e dinte tashmë se si do të ishit, sepse ai ju pa para themelimit të botës, dhe qëllimet e ti për ju ishin tashmë në mendjen e tij nuk ka as një këtu që nuk ka një qëllim nga Zotit. Ju mund mos ndiheni të qëllimshëm, mund mos ndiheni shumë pranë Zotit, por nëse jeni të krishterë, nëse e një njihni Jezu Krishtin, nëse e keni pranuar atë, Zoti ka një qëllim për jetën tuaj. Dhe është përgjegjësia juaj që ta gjeni cili është ai qëllim. Ai nuk do t'ju dërgojë një email. Ju duhet ta gjeni atë, duhet të zhyteni fjal në fjalën e Zotit, të gjeni ç'bën Zoti në jetën tuaj. Është pjesë e rritjes që duhet kaloni. Si njerëz, ne kemi të vështirë ta kuptojmë këtë, sepse më lejoni t'ju them se çfarë jemi Ne nuk jemi të pandryshueshëm. Ne jemi improvizues. Ne improvizojmë. Duhet të them ne fillojmë të gatuojmë darkën dhe nuk i kemi të gjithë përbërësit, prandaj improvizojmë. Cili është rezultati? Ne krijojmë një plan biznesi, por harrojmë që ka disa pengesa që nuk i kishim para parë, ndaj improvizojmë. Ne formojmë një plan loje për skuadrën tonë, por kundërshtarët ndryshojnë strategji dhe ndjekin një tjetër, ndaj ne improvizojmë. Por Perëndia nuk improvizon kurrë. A i dit të gjitha kontigentet dhe rezervat e ti marshojnë drejt qëlimeve dhe dekreteve të ti të pandryshueshme. Masë ju po thoni e po mirë, unë kam ledzuar Biblion, doktor Jeremia, kam ledzuar disa vargje dhe kam disa pyetje. Nëse që ndronin do njëherë me të rinjë, veçanërisht të rinjë kolegji, ata din ku t'i gjenë ato pasashe. Dikush u a ka të reguar, nuk i kanë ledzuar në kone devocionit, i kanë dëgjuar nga në një profesori pa në shkollën ku shkojnë. Ja cilat janë disa nga gjërat që dëgjoni kur flisni për natyren e pandryshueshme të Zotit. A nuk thot gjë Gbibla që Zoti ndryshon mendje? Për shembull, kur Zoti pa papautësitë e botës përpara përmbytjes, ai u pendua që e kishte krijuar njeriu mbi tokë. Ose kjo është ajo për të cilën ne po flasim, profeti Jona u dha mesazhin e tij njerëzve në Ninive. Ja cili ishte mesazhi i tij, edhe 40 ditë dhe Niniveja do të shkatërrohet. Dhe prap kur lexojmë tek Jona kapitulli 3, shohim që Zoti e kurseu Ninivën. Çfarë do thoni ju kur njerëzit ju thonë, "E po Zoti i tha popullit të Ninivës se ai do t'i shkatronte ata, por më pas mësojmë se ai nuk e bëri këtë gjë." Ndryshoi gjë Zoti? Dhe unë i përgjigjem kështu kësaj pyetje. Kërcënimi i Zotit për Ninivën e pa paudh nuk ishte pa cilësime dhe pa kushte. Zoti nuk shkoi te mbreti në front të Ninives që dëgjoi mesazhin e Jonës, apo te parlamenti që duhej të diskutonte se çfarë mund të ndodhte, apo te gratë kur po qanin te pusi, apo te lypsit kur vrisnin mendjen ç'të bënin. Ai nuk shkoi te ata që tu thoshte nuk ka rëndësi nëse ndryshoni rrugët tuaja, pendohuni thellë ose kërkoni mëshirë dhe shkatrojni idhujt tuaj dhe besoni në mua, un prap do t'ju shkatroj. Zoti nuk e tha këtë, Nëse Zoti do të kishte trajtuar ata pas pendimit të tyre në të njëjtën mënyrë se si do t'i trajtonte ata në mizorin dhe neverin e tyre, atëherë Zoti do të kishte qenë një Zot i ashpër dhe i padrejt. Dua të them, pse u mundua ai që të shkonte kaq larg sa ta kapte Jonën me grepa karrem, me stuhia peshk, që të vinte dhe të predikonte atyre nësa i synonte të shkatronte ata? Pse thjesht mos vriste shumë prej tyre? Natyra e pandryshueshme e Zotit të regon se Zotit është gjithë një i qëndrueshëm, që është gjithë një i njëjtë që të shfardoj që të ndodhë në jetë, nuk është Zotit e i që qëndronë në fundin e ndryshueshëm, është njeriu, është si djeli që e forcon argjilën dhe e shkrin gjalpin. Faj djelit është që ndodhë kjo gjë? Jo, është karakteri dhe cilësia e objektit. A i është i pandryshueshëm, a i është gjithë një i njëjtë, a i do të bëj gjithë një gjën e duhur. Kjo është që ndryshmëri e Zotit të cilit i shërbejmë. Dhe më pas, rezervat e ti janë të pandryshueshme. Kjo më përqenë më shumë nga të gjitha, sepse edhe unë kam nevoja si ju. Ne duam të dimë se kemi një Zot atje lartë që kujdeset për të gjitha këto. Ja se qëfar thot Biblia të Jakobi 1.17. Çdo dhuratë e mirë që kemi dhe çdo dhuratë e përsosur që kemi marr, vjen nga lart, nga Ati i të gjitha dritave, pranë të cilit nuk ka kurrë sadopak ndryshim dhe as hije ndryshimi. Zoti është i pandryshueshëm dhe hiri i tij kurrë nuk pakësohet. Nga dora e tij dalin bekimet një nga një. Ne jemi, po jemi të bekuar apo jemi të bekuar? i njëti Zot, i cili siguroi një pus uji për Agarin, i cili krijoi prrën në shkretë për izraelitët, solli bukën me anë të korbave për Elian, i cili siguroi peshq në një kodrin galilease dhe ushqim për vejushat në librin e veprave. Ai është Zoti që do të sigurojë për ju. Ai është Ati dritave, e si disit i dritave, krijuesi i yjeve. Ai di si ti plotësoj nevojat tona dhe është gjithmonë besnik kur ne i besojmë atij. Dhe ja cili është lajmi i mirë burra dhe gra. I njëjti Zot që siguroi për heronjt e Biblës, po kujdeset edhe për ju. Më pëlqen të mendoj se Zoti që dëgjon thirrjen time për ndihmë, është i njëjti që dëgjoi Danielin, Davidin, Pietrin, Palin dhe të gjithë njerëzit e tjerë që më pëlqen të studioj në Biblën time. I njëjti Zot. Premtimet e Tij janë të pandryshueshme. Qëllimet e Tij janë të pandryshueshme rezervat e ti janë të pandryshueshme dhe personaliteti ti është i pandryshueshme. Më leoni të them këtë që në filim, kjo është një nga gjërat e mija të preferuara. Zoti nuk është kur në humor të keqë. A njëhë një njëri të njashëm e të? Nuk jeni martuar me një të tilë, këtë e di siguri. Zoti nuk kalon kur ditë këqia. Nuk ka kur një vend ku duhet të ndaloni dhe thoni e po letë presim dhe rjavën që vjenë, në base Zoti do tjetë më mirë atërë. Zoti yn zotron të njëjtën urtësi, hir, dashamirësi dhe mshuri, fuqi, lavdi dhe qëndrim që ka pasur kurëci në këtë tokë. E dini si e diun këtë? Sepse Hebrejve 13:8 e thotë, Jezu Krishti është i njëjti dje dhe sot dhe në përjetësi. Ne ndryshojmë, por Perëndia nuk ndryshon. Kur jemi të pikëlluar, të raskapitur dhe ankohemi, kur nuk mund të flem dhe jemi të rrethuar nga armiqtan, ne duhet i kthejmë sytë atij i cili është gjithmonë i njëjti, vitet e të cilit nuk kanë fund. Më lejoni të shtoj një mendim të thjeshtë për të gjithë ne që jemi besimtarë sot. Shpresoj që do ta mbani mend mirë këtë. I Kristeri, nuk nje ndryshim në lidhje me Zotin. Më dgjoni, mund të jeni të pasur sot dhe të varfër nesër mund të jeni të sëmurë sot dhe mirë nesër, mund të jeni të lumëtur sot dhe të dëshpëruar nesër, por nuk ka ndryshim në lidhje me mardhënjën tuaj me Zotin. Zotin nuk ndikohet nga pasuria, nga varfria, nga sëmundja, apo nga mirëqenja. Nëse jeni fëmijët e Zotit, ju jeni me të. Nëse ai ju deshi dje, ju do edhe sot. Në Zotin nuk jeni më të mirë apo më të këqij nga sa keni qenë. E ardhmja juaj le humbas, shpresa juaj le të gëzimi juaj le të ju nuk keni humbur asgjë me atë që keni në Zotin. Sepse marrëdhënia juaj me Zotin është mbi dhe përtej gjithë gjërave që un përmenda. Ka edhe një mendim të fundit. Profecitë e ti nuk mund të ndryshojnë. Dhe nuk po flas për premtimet që përmenda në pjesën hyrëse të këtij mesazhi. Do doja t'ju thosha që nuk ka asnjë anë të errët të pandryshueshmërisë së Zotit. Por ka nuk mund të isha besnik nëse nuk do t'ju flisja për të. Ashtu siç Zoti nuk ndryshon asnjë fjalë të premtimeve të Tij, ju duhet të dini se nëse refuzoni atë, nuk do të jeni përjetësisht me Krishtin kur të vdisni. Drejtësia dhe gjykimi i Tij janë të pandryshueshme. Para lajmërimit të Tij janë të vazhdueshme përgjatë shkrimit. Në fillim të Biblës ai i tha Adamit dhe Evës se nëse nuk i bindeshin atij, ata kishin për të vdekur me siguri. Në mes të Biblës ne lexojmë, "Shpirti që mëkaton ka për të vdekur." Jezus i thate Gjonit 8.24 se nëse refuzonja të ju do të vdisni në mëkatet tuaja. te Romakët 6.23 pali shkroj, paga e mëkatit është vdekja. Pra në fundit Biblës, Jakobi përshkruan se si mëkati kur të kryhet, si el si pasoj vdekjen. Në fund të faqeve të zbulesës, në gjukimin para afronit të madhë të bartë të zotit, ne lezojmë, nëse kush nuk u gjithë i shkruar në librin e jetës, u hodhë në liqenin e zjarit. Më dëgjoni me kujdes dhe dëgjoni në zemrën time. Jam shumë i emocionuar t'ju flasë për premtimet e Zotit që kur nuk bjen. Por unë jam gjithashtu i friksuar se nëse nuk më dëgjoni, ju do të mendoni se janë vetëm premtimet e mire të Zotit që nuk bjen. Kur Zotit nga të regonë se qëfar ndodhë, kur e refuzojmë atë, a i e mbanë fjallin e ti në të njëtën shkallë, si që mbanë fjallin për premtimet e ti të mira a i nuk gënjen kur. Zoti nuk do t'ju thoshte se këto gjërë do t'ju ndodhin nëse refuzoni dhe më pas të mos e bënte. I gjithë mesajë i shkrimit lidhet me planin e mrekulua të Zotit për të pajtuar njërzimin me veten. A i dojë që të gjithë ne të jemi në parajës me të, është dëshira e ti që ne të bëhemi pjesë e familjes e ti të përjetshme dhe të kalojmë përjetësi në qijel me kryuësin tonë. Te Malakia kapitulli 3, ne ledzojmë këto fjalë unë jam zoti, nuk ndryshoj, pranda ju o biti Jakobit nuk jeni konsumuar. Ndryshim dhe shkatrim, ku do për e Por ne kemi një zot që nuk ndryshon. Nëse jeni të kryshterë sot dhe e njikë një atë, përqafojni atë sot në kohën tuaj të devocionit, ledzojni fjalën e ti, gëzohuni dhe falenderojni atë që është a i të ki cili mund të mbështeteni. Nëse nuk jeni të kryshterë, Merë një këtë qastë që të mendoni seriosisht për jetën të Zoti ju do. A i dërgoj birin e ti, Jezu Krishtin, që të vdiste për ju në kryqë, që të mund të merë një falje për mëkatin tuaj dhe të shpëtoni nga ato gjëra negative që Zoti tha dhe të kaloni në anën e premtimeve të mirët të Zotit për jetën tuaj. Një gjështë e sigurt, gjithë shka do të ndryshoj, dhe ndryshimi do të vi shpejt edhe më shpejt, dhe disa nga këto ndryshime do të na trondisin dhe disa do të na inkurajojnë. Por nëse e njihni Zotin e pandryshueshëm. Ju jeni gati për çfarë do që do të ndodh. Lloyd Douglas ishte autori i librit Roba. Dhe kur ishte student në universitet, ai jetonte në një konvikt. Në katin e parë të këtij konvikti, jetonte një mësues muzike i moshuar dhe i dal në pension. A ishte shumë i pafuqishëm dhe nuk mund të largoj nga apartamenti i ti. Douglas i E pëlqeu shumë këtë zotri, edhe çdo mëngjes ata kishin një ritual, të cilin e kryenin së bashku. Lloyd Douglas i zbriste poshtë, hapte derën e të moshuarit dhe e pyeste atë pra zotri cili është lajmi i mirë për ne sot. Dhe i moshuari merrte diapazonin e tij dhe me të i binte koltukut të tij anësh dhe e mbante lart dhe thoshte: "Kjo është një dominor, ishte një dominor minor dje, do t'jet do minor nesër, dhe do t'jet do minor për njimi vjetet e tjerë që vinë. Tenori si kur këndon me zë monoton, pianoja është e pakor duar, por miku im, kjo është një dominor, dhe kjo është lajmi i mirë për sot. Dhe unë do t'ju themë, se Jezu Krishti është nota ime dominor. minor. A i është i njëjt i dje, sot dhe për jetë. Bota në të cilën unë jetoj është e pa akorduar. Parashikues si kanë kuptuar të gjitha gabim. Gjithë shka që unë shohë duke të ngatruar, por unë marë diapazonin tim e përplasat të fort në një si përfaqe e të fort, dhe me këtë i kujtoj vetësime, se zoti im është dominori im, dhe a i është edhe për ju. Ne i shërbejmë dhe duam të pandryshueshmin Zot Falemderit që në ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë fjallën e Zotit, aq më shumë e kuptojmë se Zotit ju një dashur, dëshiron të ketë një mardhënje personale me se cilin nga ne. Nëse do donit të filonit këtë mardhënje me përëndin, hapi i parë është të pendojni për mëkatin dhe t'i kërkoni Jezu Krishtit që të bëhet Zotit dhe shpëtimtari juaj. Kur e merë këtë vendim për të pranuar dhuratën falës të përëndis për shpëtim, Atëherë e fillon ullëtimi juaj me Zotin si një kryesere në kryshtin. Ndaj nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj që të ndani vendimin tuaj me të kryshterë të tjerë në një shërbes të besueshme ose në një kishë lokale dhe të vazhdoni kështu të rriteni në besimin e ri që keni gjetur. Zotin ju bekoft, nërsa filloni e cjen të me Zotin dhe pres të shiemi së herën tjetër këtu në moment vendimtar ndoqët programin Moment Vendetar me doktor David Gjeremaja. Rikëthejmë i sërish të kju javën e arshme, me një tjetër mesaj për fuqin e i ashtë zakonshme të fjales e përëndis, që ndryshon jetët ona për gjithmonë. Dere atëherë, miru dë gjofë